Skandale të një pasnjëshme ka ndodhur në Veting. Kemi publikuar her pas here raste skandalesh korrupsioni pa aftësish, apo mënyrën se si janë përzgjedhur në mënyrë të palikshme. Kemi publikuar skandale se motra e Belinda Ballukut, Pamela Qirko, nuk plotson kushtet për qenë antare e komisioni, dhe se si Etleda Çifti është diplomuar me mesatare, 5, e të tjerë. Një ndër skandalet e Vetingut është padyshim edhe komisionerja Valbona Sanxhaktari, e cila sot gjykon pasurin dhe profesionalizmin e prokurorve dhe gjyqtarve, por rezulton të mos ketë njohuri dhe kapacitetet e duhura për të përmbushur detyrën e komisionerës së posaçme. Valbona Sanxhaktari është vlerësuar nga antarët e Komisionit të Korrigjimit të Fletëve të Provimit me 85 pikë, një rezultat ky mjaft i dobët në raport me studentët e tjerë garues. Sanxhaktari ka dhënë vetëm provimin me shkrim, ndërsa për ballafaqimin dhe dhënien e provimit me gojë përpara Komisionit të Shkollës së Magjistraturës nuk është paraqitur fare. Ndërkohë, në 7 qershor të vitit 2004, rezulton se Sanxhaktari është marrë në hetim nga Prokuroria e Tiranës për veprën penale të vjedhjes, duke shpërdoruar detyrën të parashikuar nga neni 139 dhe 25 i Kodit Penal. Gjatë periudhës 2001-2003, Valbona Sanxhaktari ka ushtruar detyrën si juriste në Drejtorinë Juridike dhe të Prokurimeve pranë Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, por nga auditimet e KLSH-s në atë kohë, u ngritën dyshime për abuzime me fondet publike në tenderin për rikonstruksionin e një konvikti në Elbasan. Për këtë arsye, Prokuroria e Tiranës jo vetëm regjistroi procedimin penal, por edhe kreu hetime duke e marrë si të pandehur. Në redaksinë e Infront kam bërritur një video implikuese, ku duke qartë se komisionerja Sanxhaktari është në afrimitetin tim me funksionarin e lartë të PS-s, Artan Lame, një ndër personazhet më të korruptuar të qeverisë Rama. Në këtë video, duke qartë se Artan Lame është duke kryer aktivitet fizik bashkë me komisioneren Sanxhaktari në liçenin e Farkës, Artan Lame është në hetim për korrupsion nga SPAK, ku është marrë edhe në pyetje për aferat që ai ka kryer në drejtimin e hipotekës. Në vijim do të publikojmë raste konkrete se si Artan Lame ndikon në mënyrë të palishme për të kaluar apo për të përjashtuar nga sistemi i drejtësisë, gjyqtar dhe prokuror. Padyshim do të publikojmë aferat që Sanxhaktari ka kryer për llogaritë Artan Lames, do të publikojmë se si Valbona Sanxhaktari ndikon në SPAK për të mbrojtur Artan Lamen nga arrestimi, marrë nga infront.al. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.